Uji ëmbël I prerit të Vrakës që buron nga Alpet, kalon përmes këtyre mbeturinave dhe ndotjeve dhe përfundon në liçenin e Shkodrës. Filmimet janë kryer para drekën e së martës, në shtoj të vjetër, në urën hekurullore, ku Perroi Vrakës ndan kufirin administrativ mes Bashkisë së Shkodrës dhe Bashkisë së Malcisë së Madhe. Pamje që ofrohen tregojnë për një gjendje mjaft të rëndë, të krijuar nga mbetjet e shumëllojshme. Një pjesë të cilave bashkohen me ujin e Perroit dhe vazhdojnë për në liçenin e Shkodrës, që nga kjo pikë nuk është më larg se 2 kilometër. Disa herë është trajtuar në media kjo situatë, ku është theksuar se të dyja bashkitë, Shkodra dhe Malcia e Madhe, ja lënë njëra tjetrës përgjegjësinë për pastrimin e mbetjeve në këtë pikë, ndaj dhe në terrenin konkret askush nuk ndërhyn. Kjo është gjendje pa tolerueshme dhe flagrante, pasi ndotja ujrave të ëmbël përbën dhe veprën penale. Nga ana tjetër, kujtojmë se në 28 dhjetor të vitit të shkuar, qeveria ka miratuar një akt normativ, sipas të cilit pushteti vendor, bizneset dhe organet mjedisore duhet të merrnin masa që brenda datës 31 mars të mos kishte asnjë vatër ndotjesh dhe që të bashkohej me ujrat e përrenjve, lumeve dhe liçeneve. Por në rastin konkret, sot është data 23 prill dhe një vendim I tillë akoma nuk e gjetur zbatim nga dy bashkitë, Shkodra dhe Malcia e Madhe. Ndotjet stoqe vazhdojnë të bashkohen me ujrat e Perroit të Vrakës dhe mbërrin deri në liçenin e Shkodrës.